Pas konfirmimit të rasteve të reja me virusin COVID-19, Komiteti i Emergjencave në Gjiran kanë mbajtur sot takimin e radhës për t'u informuar dhe konsultuar për mbarvajtjen e mosuqeshme në parandalim të përhapjes së virusit në këtë komunë. Sot gjatë ditës në nivel vendi u konfirmuan edhe 225 raste pozitive, nga të cilët 14 nga Gjilani. Në këtë rast, drejtoresha e Institutit Publik në Gjilan, Ajhane Sefiu, tregoi për gjendjen aktuale me këtë virus, ndërsa rekomandoi tri këshillat kryesore, pastërtin, distancën fizike dhe përdorimin e maskave. Kjo situatë është e përgjithshme edhe në bazë të asaj që po shohim edhe gjatë marrjes së mustrave dhe gjatë situatës që po mundemi me vrojtu, situata është mesatarisht errant. Errant është për ata që kanë këto simptomatologji në këtë kohë vire që është errant edhe për njerëzit që janë pas e mundje, kështu që i kisha lut gjithë që të marrin masat sipas instruksioneve, që maskat i përdorin vazhdimisht kur dalin jashtë ambienteve të shtëpisë, edhe të mbajnë distancë. Gjersa drejtori klinik në spitalin e Gjilani, doktor Ukshin Ismaili, njoftoi për situatën me të infektuarit e të hospitalizuarit, ku tregoi se 6 nga ta janë në mjekim të shtuar intenziv. Fashën në mëngjesë, si pas të mifingu që kemi bolë, 65 pacientën të hospitalizuar, për këtë 65 të hospitalizuar, 20 janë të konfirmuar me COVID-të cilët trajtohen në spitalin e përgjithshëm, ndërsa të tjerët janë në pritje të rezultateve ose sot që kanë dalë rezultatet faktikisht ata që janë me simptome të lehta eci në shtëpi, ata që kanë nevojë për tretman spitalor mbeti në spital, kështu që situata ne kemi pak më të rënduar në mjekimin intenziv. Të improvizuar që e kemi në njësin koronare, i kemi 6 pacient të hospitalizuar aty, i kemi 6 janë me oksigjen terapi, prej tyne 65 janë në CPAP, nëse njëri prej tyne është kondicionalisht mirë, është në maskë faciale, nëse që ai shpejt do të me liru. Në 24 orët e fundit nga Gjilani ndërroi jetë qytetari Mustaf Sabedini, i infektuar me këtë virus, për çka ekipi i qendrës operative shprehu ngushëllime për familjarët. Ky ishte edhe personi i 18 nga Gjilani që u mposht nga COVID-19, ndërsa në përgjithësi nga 13 marsi në Gjilan pozitiv me këtë virus kanë rezultuar 540 persona, 338 qytetari janë shëruar plotësisht, ndërsa 184 raste janë aktive.